Mirë, do të shkojmë tani në një lidhje tjetër të drejtë për drejtë. Kam gati në këto momente edhe Altin Azizajn, i cili është nga në qendra për të drejtat e fëmijëve në Shqipëri. Ka një raport, unë e lexova gjatë mëngjesit sotëm, që është i frikshëm. Total 86.000 fëmijë të zhdukur në Shqipëri. Zoti Azizaj, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Zoti Azizaj, qendra juaj si ka arritur, pra nga i keni marrë gjitha këto informacione, një numër i frikshëm, 86.000 fëmijë të zhdukur në Shqipëri. Janë fëmijë të huaj apo dhe fëmijë shqiptar? Jo, janë fëmijë të huaj, të cilët janë evidentuar nga ana e policisë shqiptare, pra policisë së kufirit, që kanë kaluar kufirin në mënyrë të paregullt ose të paligjshme, se ndonjëherë ndarja midis kësaj të rregullës dhe të parregullës, të ligjshme të paligjshmes, ndonjëherë nuk është aq e qartë. Por që bëhet fjalë pra për fëmijë që janë vendosur nën kujdesin e autoriteteve shqiptare, të institucioneve shqiptare, dhe që institucionet shqiptare në bazë të ligjit në Shqipëri dhe pa diskutime dhe konvencës për drejtat e fëmijëve, mbajnë përgjegjësi për jetën, mirëqenien, kujdesin, ruajtjen fizike, po dhe për më tepër kuptohet edhe për arsimimin dhe edukimin e këtyre fëmijëve. Dhe ajo çfarë rezulton është që të gjithë këta fëmijë pasi kanë hyrë, pasi janë identifikuar, në mënyrë të pashpjegueshme janë vendosur në Tiranë, janë vendosur një mjedis privat, që menaxhohet nga një organizatë qeveritare, dhe mbas vendosjes në këtë mjedis, të gjithë këta fëmijë kuptohet që janë zhdukur, kanë humbur, nuk dihet ku janë. Pra, nuk ka të dhëna se ku janë, pavarësisht se kanë hyrë në territorin shqiptar? Asnjë nga autoritetet shqiptare, si ato që janë për mbrojtjen e fëmijëve, ashtu dhe organet ligjzbatuese, siç është policia, nuk kanë qenë të afta dhe ende nuk na kanë dhënë një përgjigje që ku janë këta fëmijë. Po si kanë pritur këta në territorin shqiptar? Nuk kanë qenë të shoqëruar me të afër me prindër? Jo, këta, më thënë, në total bëhet fjalë për rreth 2000 fëmijë nga periudha 2019-2022, pra flasim për këtë periudhë kohore. Pra janë rreth 2000 fëmijë të huaj që kanë hyrë në Shqipëri, shumica e tyre të shoqëruar, bëhet fjalë për të gjithë fëmijët, të që ta kemi parasysh, këta nuk janë fëmijë të shoqëruar ose të pashoqëruar që vinë te pika kufitare me pasaport dhe pasaj mund kërkojnë azil ose le themi një ndër ato masa që e lejon ligji, këta janë të gjithë persona që kalojnë nga ajo që në slogan, në gjuhën e përditshme, pra, ka hyrë si via e gjelbër. E thënë Shqip do t'i ishte nga mali. Pra, mendoni që janë 2000 fëmijë të cilët nga mali, pra, në kufi me Greqinë, në të dyja pika kufitare, pra, në Kakavi dhe në Kapshticë, kalojnë në mënyrë të paregullt, të paligjshme, identifikojnë nga policia shqiptare, sepse nuk duhet harruar që policia shqiptare në jug asistohet edhe nga misioni i policor i Bashkimit Evropian, pra Frontexi. Këta persona pra identifikohen, regjistrohen. Momentin që fëmijët janë vetëm, pra janë të pashoqëruar, atëherë automatikisht autoriteti përgjegjës për jetën e këtyre fëmijëve është shteti shqiptar. Sepse kuptohet, ai është një fëmijë i pa mbrojtur dhe duhet mbrojtur, duhet vënë pra, në situatë. Nga totali, Azize, nga totali 2000 fëmijëve, edhe njërë të shpjegojmë, 68 fëmijë janë zhdukur, pjesa tjetër janë të dokumentuar, janë në vëndin tonë. Ato nuk e dim. Më thënë, në parim, unë nuk e mendoj që ata janë, edhe këta 2000, le themi totali 2000, nuk e mendoj që janë Shqipëri, sepse qëllimi i tyre final nuk është Shqipëria. Pra nuk është se do kërkonin azil ose mbrojtje në Shqipëri dhe normalisht zbatojnë pasaj procedurat përkatëse. Këta janë të gjithë viktima të kontrabandimit, të trafikimit. Qëllimi tyre final në fund të ditës është të shkojnë në një vend të Bashkimit Evropian. Sa është mosha relativisht mesatare fëmijëve? Se kur themi fëmijë, kemi parasysh mosha e vogël deri në 10 apo 12 vjeç. Jo, kur themi fëmijë, ne themi çdo person nën moshën 18 vjeç. Nën moshën, atëherë, nën moshën 18 vjeç. Si ligji shqiptar, ashtu dhe ligji ndërkombëtar thotë që çdo person nën moshën 18 vjeç konsiderohet fëmijë.
Mosha mesatare e këtyre fëmijëve? Mosha mesatare janë adoleshent, shumica e këtyre janë adoleshent, janë fëmijë në mosha më të vogla kur janë të shoqëruar, por nuk përjashtohet fakti që edhe kur janë të pashoqëruar të kenë një mosh më të vogël se sa le të themi mosha e adoleshencës, do të ishte 14, 16, 17 vjeç. Shumica e këtyre fëmijëve, pra për të kuptuar pak të modus operandi, më mënyrën se si ka funksionuar, është që pavarësisht e ligjit shqiptar dhe të gjitha rregullat, procedurat kërkojnë që këta fëmijë kujdesen në vendin, pra në qytetin, në rrethin ku ndodhet pika kufitare, rasti konkret është Gjirokastra e Devollit, në mënyrë të pashpjegueshme fëmijët janë shoqëruar nga ana e autoriteteve për të ardhur në Tiranë, pra ka një fakt që kërkon shpjegim nga autoriteteve, kush ka autorizuar mbi bazë të çfarë ligji, çfarë rregulloreje dhe çfarë protokolli ka lejuar transferimin e këtyre fëmijëve nga pika A në pikën B, pika B që është Tirana, kush e ka autorizuar vendosjen e këtyre fëmijëve në një mjedis të pasigurt, në një qendër emergjence e cila nuk është e ndërtuar dhe nuk është e specializuar për fëmijë të huaj të pashoqëruar, po është vetëm për fëmijë të cilët jetojnë në kushte. Nga cilat vende keni informacione, Azize, nga cilat vende janë këta fëmijë? Janë nga vendet konfliktit, thuajse që të gjithë fëmijët. Pra, Afganistani mban mos gaboj numër 1, Iraku numër 2 dhe më pas kuptohet Siria dhe Palestina. Do të thonë këto janë 3-4 vende ku kryesore nga ku këta e qartë. Një kanë ardhur. Azizaj, 2000 pra fërsisht në total, 68 fëmijë të humbur, vërtet është një shifër alarmante, pra në të ndodhin kjo në vendin ton, janë 68 fëmijë. Pa diskutim. Shiko, bindja jo në fakt është që janë shumë të tepër se 68. Por kjo kërkon një hetim të thelluar, sepse bëhet fjalë për fëmijë që nuk kalojnë kufirin në mënyrë të ligjshme, dhe policia jo gjithmonë është aftë të kjo vija e gjelbër që po e përdorim në thojza, për t'i kapur të gjithë fëmijët ose të gjithë kontrabandusit që kalojnë. Jam i sigur që ka plot raste që fëmijët kanë kaluar, kanë hyrë në Shqipëri në mënyrë të paregull dhe kanë dalë nga Shqipëria po në mënyrë të paregull. Shqipëria është një vend sa tranziti, ashtu dhe origjine. Mos harojmë një fakt tjetër, më thënë, po të shikojmë të dhënat e bashkimit Europian, dhe i në vitin e kaluar, bëshe fjalë për 60.000 fëmijë shqiptarë të cilët kanë kërkuar azil një vënd të bashkimit Europian. Pra, jemi një vënd që kemi probleme shumë serioze të menaxhimit, si të fëmijëve tanë, pra fëmijëve shqiptarë që shkojnë dhe kërkojnë azil një vënd të bashkimit Europian, ashtu dhe të fëmijëve tuaj. Çfarë vlen të theksohet është që ndërkohë që ne kërkojmë nga të gjitha këto vende të Bashkimit Evropian, përfshi dhe Britaninë e Madhe, që të japin llogari dhe të mbrojnë fëmijët që janë të vetmuar, pra janë të pashoqëruar, nuk janë me prindit ose me kujdestarin e tyre ligjor, të mbrojnë ata nga të gjitha format e dhunës dhe shfrytëzimit, nga ana tjetër ne tregojmë që jemi të paaft për të kujdesur edhe për 68 fëmijë të cilët është e çuditshme, janë zhdukur në mes të Tiranës. E kuptoj. Azizaj, autoritetet duhet t'japin përgjigje ku janë këta fëmijë. E drejtë. Azizaj, faleminderit. Ishte kënaqësi. Faleminderit për gjitha këto detaje që na përcaktuan.